dhe për këtë vit pritshmëritë për turizmin janë të larta. Pritshmëritë për turizmin janë të larta duke pasur parasysh dhe të dhënat e janarit që kanë qenë pozitive. Çka do të thotë ekonomike për Shqipërinë? Po, duke pasur parasysh dy faktorët që kanë ndikuar rritjen ekonomike këtë vit, që kanë qenë ndërtimi dhe turizmi, të dy këta sektor do të vijnë të ndikojnë edhe gjatë 2024-s. Nuk ka rrezik që ekonomia shqiptare të ngadalësojë ritmet e rritjes për 8-3%, 3.8% është parashikimi bër në buxhetin 2024 nga qeveria, 3.3% është parashikimi bër nga Banka Botërore, 3.2% është parashikimi që bën Fondi Monetar Ndërkombëtar, pra mbetemi në shinat e mbi 3%, çka do të thotë pak a shumë ujrat që ishim edhe në këtë vit. Një rritje e cila gjithashtu do garantohet nga turizmi, i cili pritshmërit mbeten të larta, ka nisur i tillë ky vit. Ndërtimi gjithashtu në buxhetin 2024 janë parashikuar të njëjtat nivelet të veprave publike me financim të brendshëm, diku tek 5.5% të shpenzimeve buxhetore, çka do të thotë që nuk do mungojnë paratë për të financuar projektet publike, kërkesa për apartamente mbetet e largë, gjë që konstatohet edhe nga të dhënat e kreditimit. Bashkitë vazhdojnë të japin leje ndërtimi në bazë edhe të kërkesës që ty të vinë nga bizneset për rezidenca, por edhe nga individ caktuar. Kërkesa për të ndërtuar në pjesën e bregdetit gjithashtu është e lartë. Kujtojmë që vetëm të mërkurën qeveria ndërmori gjithashtu lehtësi të tjera për sa i përket hoteleve me 4 dhe 5 yje, çka do të thotë që bazuar në këtë kërkesë, por i rimodelon, le të themi, dhe ofertën e saj për të plotësuar gjithë interesin e investitorëve. Pra, gjasat janë që ne të qëndrojmë në këto ujëra me një rritje ekonomike që do të vijë nga turizmi dhe ndërtimi. Diskutimi që bëhet është, a është kjo një rritje ekonomike që ne duam? Jo, kjo pastaj është që e kemi 3% e do ndonim më shumë dhe do donim që mundësisht të vinde nga bujësia, të vinde nga teknologjia, pra të vinin nga shumë nga përpunimi, pra të vinin nga shumë sektor dhe të mos të dvari vetëm nga turizmi që për 2 vjet mund të mos kesh më turist, apo nga ndërtimi që e dim që është një sektor që do vini një moment është i fundëm, sepse e zaurohet. Dhënat janë pozitive dhe plot shpresë, po megjithatë shqiptarët nuk duan, ishte ajo raporti i kënaqësisë, që diskutuam së bashku. Ajo është më e thellë pas. Tjetër diskutim, kemi folur për rritje ekonomike, përkthehet pastaj në të ardhmen, merrni ndërmend kur po përmendje të gjitha këto shifrat pozitive, sa mirë që do jemi. Por që kemi ekonomike 3% nuk përkthehet në qëllje. Nuk ndihet, nuk ndihet diçka e tillë. Treguesit teorik thonë që minimalisht duhet të ketë një rritje mbi 8-10% që të përkthehet në efekt direkt tek aktorët ekonomik. Pra në rritje të mirëqenies të ardhurave disponueshme e kështu me radhë. 3% më shumë një vlerë statistikore ose një rritje, themi që shpreh progres, por që në terma konkret nuk është se jep efekt direkt fatkeqësisht. Mirë, unë falenderoj shumë Igli Toska, Aurora Sulçe, faleminderit shumë për këtë bisedë së bashku për kreditimin e ekonomisë.